Laboratori shtetror i pafuqishëm në zbulimin e ndotësve. I fshehur në labirintet e kompleksit të minerave dhe hekurudhës Shkup. Më shumë se dy dekada punon laboratori shtetror për zbulimin e ndotësve të ajrit, tokës dhe ujit. Punon, por nuk ka asnjë fuqi pasi që nuk është i akredituar për inspektime zyrtare. Pa akreditim, shteti nuk mund nëpërmjet laboratorëve të zbuloj ndotësit. Nëse rezultatet janë jo relevante, procedurat juridike kundër ndotësve mund të mbarojnë në mënyrë të pasuksesshme. Për momentin, fabrikat me leje të integruara A dhe B i bëjnë vetë kontrollet për emetimin e gazrave të dëmshme nga ogjaqet e tyre. Në vend se shteti, ndotjen e kontrollojnë laboratorët komercial. Financimi i procesit të akreditimit dhe kompletimit të stafit të laboratorit shtetror, shtetit do t'i kushtonte 5.5 milion denar. Por, Ministria e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor me vite nuk mund të siguroj mjete për këtë qëllim. Shtetit duhet të ndërmer urgentisht hapat në vijim. Të përzgjidhet konsulenti që do udhëheq procesin e akreditimit të laboratorit. Të punsoj staf profesional shtes për të ndihmuar në zbulimin e ndotësve në vend.